Këshilli Bashkiak në Durrës do të mblidhet mes ditën e së hënës në sallën teatrit Aleksandër Mojsiu për të zhvilluar mbledhjen e tij të rallës. Kras pikave të rendit të ditës që ishin njoftuar më herët, Bashkia e Durrësit ka njoftuar se janë shtuar me kërkesë të vet institucionit dhe tre pika të tjera. Pikat e tjera të rendit të ditës janë mjaft të rëndësishme për qytetarët që u prekën nga fatkeqësia e 26 nëntorit të vitit 2019. Kështu, sipas vet njoftimit të institucionit, pikat shtesë të mbledhjes janë: për miratimin e listës së përfituesve që do të përfitojnë nga programi procesit të rindërtimit për banesat individuale në njësitë administrative me numër 356, Bashkia Durrës të dëmtuara nga fatkeqësia natyrore e tërmetit të datës 26 nëntor 2019. Pika 9, shqyrtim dhe miratimi projekt vendimit për miratimin e listës së përfituesve nga programi procesit të rindërtimit, panor të 4 palateve në lagje me numër 17, rruga Ahmet Takli, palati me numër 15, të dëmtuara nga tërmeti i vitit 2019. Pika 10, shqyrtim dhe miratimi projekt vendimit mbi miratimin për prishjen e detyruar të ndërtesës të shkollës së mesme Dhosi Liberi, që mban numrin 4 të listës me VKM numër 297 të datës 28/4/2010, ka kaluar tashmë në pronësi të bashkisë Sukth, sot Bashkia Durrës, për shkak se është dëmtuar nga fatkeqësia natyrore e tërmetit të vitit 2019 dhe struktura e objektit në gjendjen ekzistuese nuk plotëson kushtet e sigurisë dhe qëndrueshmërisë në një vend sismik siç është Durrësi. Kjo si pas akt ekspertizës së realizuar nga shoqata Arkimet SHPK, i konfirmuar nga Instituti i Ndërtimit dhe Miratimit, përheqe nga kontabiliteti dhe lista paraprake të pronave të shkollës së mesme Losi Liberi, që mba numri 4 të listës së transferimit me vendodhje në qëndrën Sukth, njësia administrative Sukth, me vendimin numër 297 të datës 28/4/2010, bën pjesë në listën paraprake të pronave të bashkisë Sukth Bashkia Durrës.